Live from Tirana. Live from Tirana. Ok, kemi nisur pjesën e tretë të Live from Tirana me mua Jeri në mikrofon dhe miku im për të gjami DJ Wizii. Ndërkohë, Live from Tirana do të jetë live me Amerikën në këto momente. Do të shkojmë në lidhje telefonike me një këngëtare të re të shumë të talentuar, ajo është Redina Trieshi. Redina, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, Jerida. Mirë dita për ju. Po, e di që është ora 6 e mëngjesit, mos gaboj tek ju? Po. Po. Dhe shpresoj që ta nisësh ditën bukur me ne. Mirë, prej disa javësh Redina je pjesë e top listës me këngën tënde Eja me mua. Je aktualisht në vendin e 73, por njerëzit kanë mundësi ende të votojnë, kështu që ke mundësi edhe që të rritesh në më shumë në këtë klasifikim, por jam kurioztare të di se si lindi teksti dhe muzika e këngës Eja me mua. Eja me mua është një projekt që më prezentua në studio nga producenti Gentim Shtaraj. Asa kohë demoja kishte një refren të formuar, ishte përgatitur nga vetë producenti dhe një këngëtare tjetër e shumë talentuar, Ergita. Mua më përqeu sa po dëgjova dhe pasi e promova dhe projektin në zërin tim, vendosëm që ta përfundonim, plotësonim strofat edhe është që është. Dhe të përgëzoj, është një këngë shumë e bukur dhe uroj që të kesh edhe më shumë suksese, jo vetëm me këtë këngë, por edhe me projekte. Ndërkohë, prej disa vitesh jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si po shkon jeta aty? Aktive. Unë kam 8 vite në Amerikë. Jam shkolluar në Amerikë, kam ardhur në vitin e fundit të gjimnazit. Kam mbaruar shkollën e lartë, aktualisht punoj si real estate property manager. Në New York. Dhe kur ka qenë hera e fundit? Po. Kur ka qenë hera e fundit që Redina ke qenë në Shqipëri? Unë çdo vit e vizitoj Shqipërinë faktikisht. Zakonisht në verë, por varet nga projekte të ndryshme, do të dhe që vinë pranë verë ose në vjeshtë, po këtë vit ishte në verë hera fundit që isha në Shqipëri. Dhe çfarë të mungon më shumë nga Shqipëria? Gjithçka. Këtu pavarësisht është një komunitet shumë i madh shqiptar, ndodh, domethënë që ka kohë shqiptar, ka store shqiptare, dyqane shqiptare dhe në televizion e gjithçka tjetër, por mungon ajo përditshmëria ndoshta, mungon Tirana, mungon njerëzit që e mësuar të shohin ditë, të dëgjosh gjuhën tënde gjithandej, jo vetëm në një moment rastësor. Mirë, ne do të dëgjojmë në këtë moment e pa këngën tënde, Eja me mua, që ndron në linjë dhe do ta vazhdojmë së bashku këtë bisedë, edhe për të të njohur pak më mirë. Vazhdoj të jem në lidhje telefonike me këngëtaren Redina Trieshi, e cila që në Vegjëli është bërë pjesë e disa kompeticioneve për fëmijë dhe më pas ka marrë pjesë edhe në festivale të ndryshme muzikore. Redina, unë jam kurioztare të di pak se kujt ja ke rrëmbyer talentin për muzikë? A ka apo është dikush në familjen tënde që merret me muzikë? Ka po, është gjagji ima, është të nërë, e më është Paulin Trieshi. E përshëndesi. dhe i është të Amerikë. Dhe unë zem gjithmonë që jam një treta e talentit ti, a e si më të vushëm. Dhe jalo kjo ditë dhe ti për pasionit tim për muzikë. Dhe a i ishte i pari që zbuloj që dhe ti kishe një talent, apo ishte dikush tjetër? Fakt ishin prindrit e mi, edhe gjithmonë është motra ime një stimul shumë i madh, është my go-to e para që nuk i prezentoj këngë të shkruaj, është ajo që ka insistuar në audicionin tim të parë, kur vini që e vogël. Po, ka shumë njerëz që më plotësojnë këtë pjesë. E kuptoj. Nëse unë do të pyesja pak për muzikën, se sa shpesh dëgjon muzikën Redina gjatë ditës dhe çfarë lloj apo çfarë zhanri muzikor? Shumë shpesh. Kam filluar të mendoj që do kem pasoja në rock and roll. Mendoj që pop R&B është më zhanri që edhe këndoj edhe dëgjoj më shumë. A këndon në dush Redina? Gjithmonë nuk e di pse e bëj këtë pyetje, po jam gjithmonë kurioztare të di nëse këngëtarët këndojnë në dush apo jo. Në fakt unë shpenzoj pjesën më të madhe ditës këndoj. Në normalitet. Edhe në dush nuk është se jo, në fakt.
Po, nëse dita nuk shkon edhe aq mirë, pra ndihesh pak e trishtuar, e mërzitur apo nuk ka shkuar gjërat siç ke dashur ti, a ka një këngë Redina që menjëherë kur e dëgjon të kthen humorin dhe fillon të ndihesh më mirë? Gjithë këngë. Gjithë këngë. Edhe më thonë që më kuptohet kur keni ditë pak vështirë, se të këndonë. Pa pritme. Po, nëse unë do të pysja, nëse larkë shoftë gjithmonë, nuk do të mereshe më me muzikë. Me qëfar do të mereshe tjetër? E di që ke studiuar. Po, unë studime të kam kërë për marketing. Aktualisht, një pjesë madhe të kohë se kupon puna ime. Pra, është diçka që edhe sot, do më thonë, është paralelisht me një angazhim tjetër, kështu që normalisht do ishte e vështirë dhe nuk do isha ndoshta shumë e lumtur për të kisha muzikën pjesë tjetër, por që normalisht jeta vazhdon. Sigurisht. Nuk do ndodhe, prandaj tash larg qoft. Po e di që në Shqipëri ke pasur bashkëpunime edhe me artistë të tjerë. A ka një artist, më saktë dy, dua një artist apo artiste shqiptare që do të kishe shumë dëshirë të bëje një bashkëpunim së shpejti dhe një të huaj, pse jo? Të huaj të ndrejtë nuk më vjen tani. Do thoja shumë emra dhe. Do ishte lista shumë e gjatë. Jerida Sakaj, se këngët e saj kanë shumë qejf. Për në Shqipëri? Po. I pari për sa që vjen ndër shpikur i gjardim, dhe ishte ishka shumë e veçantë. Edhe bukur, dhe një kujtimi bukur. E pasaj edhe në Shqipëri është pa tjetër. Êshtë lista e datë, ka një këngëtar shumë të mirë. Unë fakt për përgatit një bashkëpunim, por është surprizë për dikën që dua fort edhe nuk do ta padish shumë. Ah, nuk do ta tregosh se me kë po bashkëpunon së fundmi. Jam vetë surprizë, por është një bashkëpunim shumë i veçantë i pastaj. Dhe kur pritet që të dalë dhe të bëhet publik? Në basë të fillimi verës ose fundi, varet. Ok, pra nuk e një deadline të caktuar, thjesht je duke punuar për ta. Nuk e ka. Mirë, Redina, unë dua të të falenderoj shumë e dashur që ishe në Live from Tirana me mua, të përshëndes, të uroj ditë mbarë, sa e di që tani do fillosh vrullin e ditës. Edhe pse jo, kur të dalë ky bashkëpunimi, të kemi kënaqësinë të komunikojmë sërish të bashku. Pa tjetër, shumë kënaqësi, faleminderit shumë. Faleminderit. Ju ndjek të këndshme. Për ty edhe Tiranën që na ndjek. Faleminderit shumë.